Natë mirë. Natë mirë. As i komunikim sepse kushtetut është kushtetut. Dhe si që ja u sjaroj Zoti Bylyk Bashi, ky ishte një akti turpshëm i Edi Rams, i cili i urdhron si mercenar të shkelmojnë kushtetutën. Ka një nen, neni 73.2, që qartëson në mënyrë të kristalt çdo veprim, pra deputeti nuk mund të t'i kufizohet liria në asnjë lloj forme pa vendim parlamenti. Kaqish. Do bëjësh mendoni se PS-ja nuk do e marrë këtë vendim? Kush tha? Nëse do hyjnë për këtë procedurë. Tani me çe po pyet Osman, në vitin 2012 un kam çuar ligjin që të mos ekzistojnë asnjë nga këto. Po kundërshtari më i egër i atij ligji ishte Edi Rama. Por ai tani në panik të tmerrshëm, ka panik se e din që lvizja dhe betejë është pa kthim. Kishte dërguar siç e pat vet oficer të lartë. Dhe ç'është vërteta mund të them jo nga prokuroria, por nga drejtori i krimit ekonomik të tjerë, që s'mund vinin kurrë, por të shtruar në mercenar mund të bëjnë çfarë urdhrojnë. Kishte dërguar këtu, unë këta kova. Nuk patë takim vetë personalisht? Jo, nuk patë asnjë takim personalisht, sepse unë do respektoj kushtetutën. Natyrisht, kushtetuta prevalon. Sa të s'kam asnjë lloj. Do të filloni ta kemi të pasur zonë Berisha. Është turpi e Diram Gjos, si është pranuar. Nuk pranuat vendimin që ata kishin ardhur. Jo, fal, po ju më falni një minutë. Ata unë si takova. Fare. Por unë nuk mund pranoj shkelmim të kushtetutës. Pse do Edi Rama, s'mund pranoj. Po ti takoja, do thoja, çoja Edi Rama ta zgjej çaj. Do kemi protestë.